Livia ka vion të mirëpres turist të shumë të qka një kosisht shton më shumë nevojën për punojës edhe për të i sezonit veror për shërbime tek bizneset. Ba restorantet e ndërtuara në zonën e parkut kombëtar Divja Karavasta po punojnë me orar të zgjatura edhe në këtë periudhë të nëntorit. Për të përballuar fluksin e klientëve përveç ndihmës nga punësimi familjar, bizneset kanë punësuar në fundjavë edhe të rinj. Mbasi punoj, legët që marr unë i shfrytëzoj për shkollën time, sepse dhe prindve mos t'i marr lek, mos t'i harxhoj, dhe vetë i kam dy para në xhep. Gjatë sezonit turistik unë kam punuar në Greqi. Tash që kanë filluar këtu. Ushimi i freskët, çmimet e lira dhe natyra e bukur kanë bërë që shumë turistë rikthehen në Divjak. Këtë nënvizojnë disa sipërmarrës, të cilët thonë se qëllimi kryesor është shërbimi cilësor, ndaj duan punonjës të kualifikuar. Në këtë moment po punojmë me familje dhe me djem, familjarisht. Kurse pretendoj që të rikthej përsëri stafin, se puna po vazhdon me të njëjtën ngarkesë siç ka qenë gjatë gjithë periudhës së sezonit. Vazhdojmë akoma me punësimin jashtë sezonit turistik, por si se jemi në sezonin dimëror tani. Divjaka është zona me numrin më të madh të restoranteve të peshkut të lagunës, ndaj tërheqja gjithë vitit klientë të shumë të vendas e të huaj.